Nga ana tjetër pak a shumë si i komentoni ju ndoshta kritikat ose fajsimin që ju është bërë organizimit të dasmave gjatë të periudhës së verës edhe përkecimit të gjendjes epidemiologjike, shtimit numrit të rasteve të reja me Covid. Do të thotë pak a shumë ka pasur një fajsim në drejtim të dasmave që kanë qenë shkaktar kryesor i shpërthimit valës së re. Po, mjerisht në këtë shoqërinë tonë, gjithkush është bërë ekspert, gjithë jemi bërë doktora, gjithë jemi bërë profesora, gjithë jemi bërë kryeministra, gjithë jemi bërë presidenta. Po, në fakt, tragedia kësaj shoqërinë është që secili nuk e kryen punën e vetë. Në fakt, jemi targetuar padrejtisht. Në kohën që se kthehemi mbrapa, në kohën kur virusi më i madh, do të rritja e të infektuarve me virus ka qenë në kohën e zgjedhjeve të kaluara, kur gjitha partitë politike i kanë shfrytzuar gjitha sallat e dasmave të ndaluara me ligj. Do të thonë, ne në atë kohë s'kemi pas dasma. Rritja enorme e numrit ka qenë në atë kohë. Pastaj erdhi koha e verës, kur ka qenë të vaksinuar dikun parafërsisht, dikun afër 13.5% të popullatës. Dhe ne kemi filluar deri me datën 20. Është shumë e vërtetë që situata ka dalë jashtë kontrollit, por nuk ka dalë situata jashtë kontrollit në sallat e dasmave. Sepse, publikisht për thëmë, nuk ka asë një sal të dasma që shteti e ka mbyllë. Në rrasë se del një zyrtarë shtetërore dhe thëtë që bërim i këti infekcioni është i kësipsilon sal të dasma dhe tërpë se zotë njësë këshku me mbyllë, që se veç ka pasë. Mirë, për nuk di asë një rrasë zyrtarë nuk e kemi që një sal dasma është mbyllë për shkak të shpërndarës e virusit. Mirë, po ka qenë neglijencë atyre që kanë menaxhu pandemin, sepse nuk ka pas vaksina të mjaftueshme. Kemi dalë, kemi bo filmën e për televizora që kanë ardhë 3.000, 2.000, 5.000 vaksina, edhe atë janë konë sadakape i shteteve që kush ka pas mundësi thjesht me na dhonë një ndim sa do pak të vogël, e nuk jenë marë me menaxhim, sepse menaxhimi është dhjetë fare mirë dhe më dhonë. Përsi për, gjithë qeveri e cila merë përsi për menaxhimin e pandemisë i denë regullat edhe detyrat e veta. Detyrat e gjithë qeveri e janë që të menaxhoj mirë me sensibilizimin për me ishti njës më vaksinu, për du t'i kesh vaksinat. Dere në momentin kër nësë kemi pas vaksina, faktikisht e dim ato problemet që ka qenë me etapat ndryshme, që po vinë, s'po vinë, i kini blesë, i kini blesë, i kini porosit, si kini porosit, bizniset, nësi bizniset, nësi qytetarë kemi pësu. Në momentu kërë edhe 112.000 vaksinat të qëra të hëllë në shport të mbeturinave, askush nuk e more përgjësin, mirë po dojshën me gjujtë tash topin dykun tjetër, fajtor është salat e dasnë, fajtor e në klubet e nadës, fajtor është, jojo, fajtor e dhjetë ku është. Nësi qytetarë duhet t'im bështesim institucionet tona sfarë dhe kofshë. Dhe të kërkojmë nga ata që të kemi vakcina. Dhe qeveria, shtetit duhet me na obligu me marë vakcina. Sepse infektu në kam shëllonë me zhjithë familjen time. Edhe zhjithë të tjërët. Duhet me marë vakcina dhe kemi marë vakcina. Në regull jemi. Mirë, po tash, duhet ti mos me përnu, apo xy mos me përnu, për arsy se mu po mdoket vëlla se nuk diskutohet kështu. Mu mdoket se ju ndasma po bëni virus. Mirë, për dhe mu për mdoke që dhe jënë fushatat politike për bëni virus. Kështu nuk matë shteti, kështu nuk biset pot në organet të lartë azyrtare, asë në studio televizive. Për shemull, për marë shemull është një deklarat, e këmë dëgju, pikrish në televizion me juj. Për disa analistave, cilë thëtë, po ne nuk shtetin nuk ka inspektora më ju përcjel juve. Po ajo është, ajo është, atin që është, ajo është, ajo është një muhabet i kafeve, qajt, sepse kjo i bjen njësoj si kur me dalë tash drejtori policis me thonë qytetarë të dashën mos dilë në shumë makina në rrugë se s'kam polis me ju kontrëdu. A ke lypë pushtet? E kemi dhonë pushtetin. Qa me inspektorat që zonat qysh mi ke qëtan verën? Ska problem. Nuk jem të iku. Pra e kërkon një mëtej për përgjëtësin nga organet e shtetit? Jo, përgjëtësin, ju të konë, sepse kanë kërku me vote, kanë fitu, jemi në regull. Qeti regullat asgjë më pak, asgjë më shumë. Qeti regullat edhe thuj, të gjitha eventet do të mbohen me kash persona. Vetëm ata që janë të vaksinuaret, apo vetëm ata që ka një test PCR, apo një test tjetër. E jo tash përshamon të përnojnë gjitha, ne jemi tërnu në Kosovë, nuk jemi tërnu asë në Kina, asë në Rusi. E kemi përshamon aeroportin e Prishtinës, i cili frekventon me 23.000 njerëz në ditë, pa asë një mas. I kemi fushatat, i jemi të i pa gjitha dhe të gjithanat. I kemi gjitha kafiterit jenë hapër, gjitha gjeltorat jenë hapëra, gjitha shishabarat jenë hapëra. Qenë ka rëzik një familje të ketë një event familjar, kjo është absolutisht e pakuptim. Edhe absolutisht është standard një dyfisht, edhe përfundimisht jemi duke e pritur edhe si ODA dhe si departament përgjigjen nga avokati i popullit, sepse na është shkel e drejta elementare për punë.
As pa e keni bërë ankesë dhe tek avokati popullit? Po, gjithsesi kemi bërë ankesë avokati popullit, ju kemi drejtu edhe kryeministrisë, mirë po përfundimisht ne beshohem që si pas të gjitha gjasave, në rast se deri ditën e pranë, prapë po thëmë ato që e thëmë në fillim, në qofse nuk kemi një përgjigje pozitive, sigurisht se do kalujem në protesta pa dëshirën tonë gjithsesi, nuk do të ketë protesta dhe në qofse e mbojmë protest të dhëmshme, sepse natyra jo nuk e lejon edhe asë, se ne nuk duhem që dalim të shkatrojmë shtetin tonë, sepse kemi dhonë se cili kontributin e vetë në atë mënyrën e vetë për ndërtimin e këti shteti, mirë po të përdore standardi dyfisht pa asë një kompenzim piksepari edhe të bot kjo loj padrëci ndaj nesh sigurisht se normal që dhe ne do të aqojmë porosin atyre që ne i përfasojmë dire në fond. Të më thonë, është kërkes edhe rebelim i jarë zakonshëm i gjithë atyre antarëve tonë, sepse pethëm shumë thjesht që me qenë sama i kjartë në një objekt ku është përshamund një sol dasme, edhe në gjithë përshamund është një shishabar. Edhe këne i qenë ka hipotetikisht përdojmë një gjithore. Tash, kjo pronari, i cili është këtu, është kjo që kjo nonën e majtë poponon, gjithë do ditë edhe kjo pëse së poponon. Këtë shtrohet pytja pëse. Pra i pëndini të diskriminuar. Absolutisht është diskriminim, që se ti kjetë drejt me dalë me majtë një emision televizive, unë s'kom të drejt fare me dalë, atërë ku është logika në këtë aspekt.